Me zërin e një trafikanti, nga kafazi të akuzuarit për balë gjukatës, opozita bëri sot akuzën e radhës, pa kursyer as emrin e një prej protagonistëve më të mëdhenj të historisë së lirisë së Kosovës, Tony Blair. Një trafikant veprash arti, në përpjekjen e dëshpëruar për të ikur ndër shkimit të ligjit, tregoi një përrallë që më shumë shkakton keqardhje për gjendjen e tij mendore, se sa revolt për ultësinë e akuzës së bërë pa pikën e përgjegjshmërisë. Ndërsa opozita, si mbytur i pas fije së barit, u ka pas trafikantit të pandehur dhe bashkoi zërin e saj me zërin e tij. Keqardhje dhe vetëm keqardhje për të dyja palët që u bën bashkë për t'i dhënë jetë një dueti të dëshpërimit të madh. Faleminderit.